Shen Jozefit. I lumi ai njeri që ka frikën e Zotit, ai që gëzimin e vet më të madh e gjen në urdhnimet e tija. Breznia e tij ka për të qenë e fuqishme mbi tokë, e pasardhësit e të drejtit kanë për të qenë përherë të bekuar. I drejti ka për të mbirë porsi lili e ka për të lulëzuar në amshim para fytyrës së Zotit. O rojtari më i kujdesshëm e më i dashur i të birit të tënzot, shenjti Shën Jozef, sa travaje hoqe duke e rritur birin e të lartit Zot, e duke iu bërë ndihmë, sidomos kur është dashur që të iksh në Egjipt, aq u gëzove duke pasur prore me vete Jezu Krishtin e lum. Për këtë dhimbje e për këtë gazmend tënd po të lutemi të na nxjerrësh hire që duke mbajtur larg prej nesh armikun e shpirtit tonë e rastet e mëkatit, të çrrënjoset prej zemrave tona dashuria e këtij shekullit rrenës e duke u kapur me Jezu Krishtin e me Zojën e bekuar vetëm për ata të jetojmë e për ata edhe të vdesim. Ashtu qoftë.